Muri Porto Romanos, një pasurije arkeologjike i qytetit të Durësit, ka ardhur duku degraduar gradualisht. Fragmentet e tia duke në qartë sësë sësi janë dëmtuar pjes pjesë dhe më keqë e shtë ato po dëmtojnë një periud pajësore, pa shka që të rëndësishme. Këtë të regon qartë, një fotografi e marubit rrëth 100 vite më parë, ku është fiksuar një fragment i portës, ku një grup luftetarës verjor në mbrojtët qeverisë e prins vidit, po zojnë bi harkun e kësaj portët. Sot kjo port është shqyër për të kryuar mundësin e kalimit të mjetëve të rëndet të transportit. Si pasë historianëve dhe ekspertët të arkeologjisë, gërmadat e munit të mbrojtës të portë romanës, i përkis një sistemi të fortifikimit të perandorit e në astasi parë me o regjin në dursi. Ata përbëjnë pikerish pjesën e jashme të rëthimit me tri radhë murë fortifikuese. Lidhur me këtë murë historik, arkeologu Fato Startari spjegon. Murë mur i portë romanës ë në sistemin e plot të fortivitimit të dursit, që ka kjetë një sistem madhështor, që si gjithjet, përbëhet nga tre unaza mbrojtëse, unaza e madhe periferike, kjo mbron, kjo mbron gjithë pjesën e banuar të dursit, rreth në 100 një kjind hektarë si përfaqet banuar, unaza e meshme, kuptohet, mund të themi këmbron kjendrën rezidencialet të Durësit, edhe unë asa, më e mbrendshme, më e ngusht, apo jo, këmbron pikërisht, mund nga të të kryesore, ose kjendrën, kjendrën e kytetit, një dhe akropolin, pjesën e fortifikuar dhe pjesën rezidencialet të kytetit. Kështë sistemi i fortifikimit të Durësit. Nga këto fortifikime së truhet një traktat murë është rrëdhë gjashtit metri gjatë dhe një kullë katër këndshë. Harku i portës që përshkon murin është rëzuar, nërsa muri që një gjithët kodrës, drinë lërsin të dhetë, është shdukur thuaj se krecisht. Muri që mbyllë të ngushtitë se në, në përmjet dhe knetës ka një gjërësi për 1.75 metrë dhe përshkot nga breza tullësh për 4 rjeshtesh. Hyrja. Në këta anë të kytetit, në këta anë të kytetit, se nga vetë emri kuptohet që kë ishte një port tjetër i dursit. Dhe të e mërtesa romano të regon se ishte një nërtim romak, e? i kohës romake. Ndërsa, sistemi i plot i fortifikimit i mureve mbrojtës të dursit, më banë vullën e perandorit me origin nga dursi, Anastasit par, ose Anastas Dursakut, si që e mësua në Dursakut, të thrasit, apo jo, duke u shqyër i qik dhe krenarin lokale. Muri i portës u ndërtuo për të mbrojtër qytetin e dursit prej një sulmi të mundshëm nga veriu, duke shfrytëzuar me këtë rast dhuntin e terenit, a fërsin e detit me kënetën e dursit. Kështu, me se duhet të ke qenë fortifikuar nga ana jugore edhe zona urës dhe elanit, ku vetëm një ripingu shtoken dante deti nga këneta. Muri i portës u ngrit me i qëllim të qarë strategjik pasi në munges të ti mund të ndodhe që armiku të shfaqe i papritur për balë mureve më të arriqme qytetit që shtrishin në zonë në fushore.